Oh, e deixa-te um parcro! Poi, o mamma sbanai gore, poti e metto un parcro di iniziativa. Poi, c'è un po', se ti, kërkonu che lo shkurnë t'lo, c'è un c'hashtu. C'è t'ho de pëthë! Për shembull ti as nuk ja dush kujt keqen kur njet. Sa to de pa tham. As nuk kom ni na herë që ti e trathoj dikon ose i bëj dikaj dikujt keq ose më nën me thon hoj shumë mbas shpine. Ti je vetë çezeza vetit pa sharopt. Nëntar, ajo goj pas shi qërë që po qërë. O, lëmja onë, për ty për e mirë je, e për fartja ke që luë. Mutë në majsh? Që shpa tu? Shumë jem nive, i kup arro këtë numër edhe mos më thirë mos e si ti probleme o një me gjitha, më rëvesh. O, pes!